Në këtë insert, do të mësoni se cilat shenjave të horoskopit duhet të keni kujdes pasi ata nuk duan kontakt fizik me askënd. Bricjapi, para se gjithash, faleminderit për ju nëse jeni aq aventurier sa të shkoni të pusni dhe përqafoni një bricjap. Ata nuk janë njerëz që u falin diçka të tillë. Ata janë të ftohtë dhe të largët. Kjo është arsyeja pse nëse dikush ndonjëherë shkon me naivitet, tu tregoj atyre këtë lloj butësie. Ata automatikisht ngrinë, bëhen të hidhur dhe madje mund të ushtyjnë në mënyrë delikate prapa. Demi. Demi nuk dëshiron shumë me askënd. Ai është mjaft i përmbajtur kur bëhet fjalë për kontaktet sociale. Duke ju ofruar dhe duke shkuar për të përqafuar ose puthur, ju e vendosni atë në një pozicion të tmerrshëm. Ai shtrëngohet keq do të bëjë një hap prapa për t'ju shmangur. Nga brenda ai me siguri do të mendoj diçka tjetër. Ai mund të mos ju a thotë, por do ta shihni në fytyrën e tij. Ujori. Ujori është një tjetër rast në pricapin, ku dhe si e merrni një guximin për ta përqafuar dhe puthur. Ju automatikisht ngrini gjakun e tij. E ngacmon ai shumë sa nuk mund ta imagjinosh. Sigurisht që do të mërzitet dhe duke qenë se nuk shqyhet për diplomacinë e tij, do t'ju kthehet shumë keq. Ai shumë sa që do të pendoni ashpër dhe nëse mendoni të shkoni t'u thoni përshëndetje. Më mirë përshëndetini nga larg, mjafton një tundje e dorës.